Po, dhe duhet ta themi, besoj që aty ka patur të ftuar të cilët janë edhe mbështetës të komunitetit LGBT, pra jo të gjithë të ftuarit kanë qenë pjesë e komunitetit. Sigurisht, aty ka pas të ftuar ambasador, ka pas të ftuar nga institucionet shqiptare, ka pas miq, shoqë, shoktonët që janë janë heteroseksual, domethënë se ne nuk rrim vetëm me njëri tjetrin të izoluar. Por, Flori, diçka që mua më bëri përshtypje nga komentet, me që më pyet edhe vajza dhe që më besdisi të them të drejtën, është fakti i kësaj teorisë konspirative që kjo gjë ishte provokim. Tani, unë këtyre njerëzve dua t'i them që për disa njerëz, burra në mesmos, si Akil Pano edhe Altin Goxhaj, edhe rënja e flokëve dhe ulja e potencës tyre seksuale me kalimin e viteve do jetë faji i komunitetit LGBT. Dhe provokim nga komuniteti LGBT. Pra, këto teori konspirative nuk kanë vend kur bëhet fjalë për dashurinë. Komentet, tani, ne thamë që dieshin që do të vinin. Tani, ndalemi pak, ta bëjmë, jo vetëm, për të mos e bërë vetëm debat, po ta bëjmë pak edhe njerëzore, edhe të prekshme për të reguar që kjo është një gjë e natyrshme që duhet të vinë një moment që edhe Shqipëria të jetë hapur për këdo. Se mund të ketë njerëz, ne harojmë, po mund të ketë njerëz që mund të vinë dhe të martohen në Shqipëri, se i pëlqen një pamje, të bëjë një propozim. Mund të ketë njerëz të komunitetit, mund të ketë çifte të cilat duan që t'i bëjë një propozim për shembull në Dërmi, në Vlorë, në Ksamil, se po kemi turist pafund. Po ka ndodhur, domethënë ne kemi pasur nga jashtë çifte që kanë ardhur këtu, nuk janë martuar, por kanë bërë propozimin. Unë njoh shumë. Vërtet, po se kemi parë Xheni, ti kishim intervistuar. Çifte LGBT po thua, Xheni. Po, kam bërë publikisht, por që i njo, e di, ka shumë turiste shumë që janë të komunitetit LGBT dhe vinë e vizitojnë gjatë gjithë kohës, çifte që mund të dalohen të pak të nuk në arri deri dikuti ta kuptoj edhe. Shumë që në fundit flasim për, e thashë më parë, flasim për dashurinë dhe të drejtën për të dashuruar, të drejtën për të krijuar familje, askush nuk mund të na e mohë. Çfarë i dërgove vajzave për dasëm? Çfarë i dhuruat ti dhe Livia? Dëgjo, ne kemi qënë aj shumë të ngarkuar këto ditë, sa që unë akoma si ja kam dhënë dhuratën, ja kam marrë dhuratën, po nuk ja kam dhënë akoma dhuratën. E po tani dhe thua është live. Po i prish surprizën, pastaj. Ja, nuk i prish surprizën. Jo, si ja kam thënë akoma, nuk ja kam thënë akoma që i kam bërë, këshu që mos ma prish një surprizën, se është surprizë. Kanë qënë... Kanë qënë ditë stresuse të them të drejtën, sepse nuk e prisnim që... Unë personalisht nuk e prisja që një akt dashurie të kryon të gjithë të turbulencë kaq të madhe. Që të shqetësoj më shumë ty, Xheni? Se kishte komente nga më të ndryshme, ti e the vetësh, u përmend provokim nga besimet fetare, drejtues apo klerët besimeve fetare, kishte nga ata cilët folën edhe diskutuan pjesën e kurorëzimit të martesës në taracën e bashkisë, kishte komente për fëmijën që dukej dhe në fotografi, nga më të ndryshmet, a? Cila bëri më shumë përshtypje? Të gjitha, unë do thoja që e gjithë paketa më bën përshtypje, nuk e prisja të them të drejtën që komunitetet fetare të krijojnë këtë retorikën agresive dhe këtë retorikën e urrejtjes, sidomos disa lider fetarë, sepse nuk dua t'i përfshi të gjithë në të njëjtin batak, ka dhe njerës janë shumë profesional, janë shumë korrekt, por një pjesë e tyre, që ne i njohim tashmë,